Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur të leshikues të televizionit 3, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillojmë me më të reja që kanë të bëjmë me vendin tonë. Deri në orën 11, në teritorin e Maqedonisë së Veriut ka 3 vatra aktive të zjarrit, njoftuar nga qendra për menaxhime me kriza, transmeton Alsat. Vatrat aktive të zjarrit kanë në rajonin e Sarajit, respektivisht në fshatin Bukovic dhe Rahovic, ndërsa ka flake edhe në drejtim të Jasenit. Në mëngjesin në vendngjarje kanë vepruar pjestarët e armatës, respektivisht 20 antar, ndërsa është intervenuar edhe me helikopter, njoftojnë nga qendra e krizës. Zjarre tjera aktive ka në Petroves, gjegjësisht në fshatin Divje, në vendin e quajtur Krushje. Ndërkaq, vatër aktive ka të zjarrit edhe në Prilep, në fshatin Topilice, ku zjarri është nën kontroll, por është përndar edhe në drejtim të fshatit Rakle. Autoritetet shëndetësore të vendit tonë vlerësojnë se në fazën e parë dhe në fazën e katërt të pandemisë është në rritje numri të sëmurëve nga COVID-19. Ministria ka informuar se deri më sot numri të vaksinuarve është mbi 2 milionë, respektivisht 554.263 qytetarë. Bëhet fjalë për 32% të popullatës, theksojnë nga ministria. Numri i personave që kanë aplikuar për vaksinim është afro 1 milion. Kritikat për manifestimin e 20 vjetorit të marrëveshjes së Ohrit në kohën e pandemisë, zëvendës kryeministri Pararta në grupi i quan si të papaza, sepse siç thot manifestimi do të mbahet duke respektuar protokollet për mbrojtje nga virusi korona, megjithatë tregon se do të anulohet koncerti i planifikuar. Ngjarja kryesore më 13 gusht do të mbahet në Alexander Palace, që do të përputhet me të gjithë protokollet e parapara nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Komisionit Ministrisë së Shëndetësisë, në salu ku zë më shumë se 1500 veta dhe të ketë jo më shumë se 200 veta prezent në të gjithë me maska, me temperatura të matura dhe me distancë mëse të nevojshme. Ndërsa manifestimin e fundit me të cilën kishim për qëllim të rumblaksojmë shënimin e marrëveshjes së Ohrit, konceptin madhështor në sheshin Maqedonia, kemi vendosur të anulojmë për arsye të rrjes së numrit të infektuarve me virusin korona, tha grupi. Lajme t'i vijoj me aktualitete që ka ndodhur në rajonin tonë. Në komuna Dibër dhe Qendëzhup, nga fillimi i pandemisë, respektivisht nga marsi i vitit të kaluar, janë regjistruar gjithsej 1025 pozitiv në COVID-19. Për fat të keq, edhe në valën e 4 të pandemisë, e cila është aktualisht momentalisht në Dibër, së bashku me komunën Qendëzhup, është ndër komunat ku ka numër më të madh pozitiv me COVID-19. Sipas Spitalit të Dibrës, dje janë regjistruar 17 raste pozitive në COVID-19. Numri aktiv në dy komunat me COVID-19 është 71. Përfaqësuesit të Spitalit të Dibrës, ku është edhe COVID-qendra, thonë se rritet edhe numri i personave të hospitalizuar. 7 persona janë në këtë COVID-qendrën dhe 5 janë në terapi oksigjeni, deklaroi drejtori Bakia Lili. Duhet të shtojmë së në mesin e të sëmurëve ka edhe të rinj, si dhe mërgimtar dhe kurbeqar, të cilët kanë ardhur në Dibër për pushimet verore. Në spitalin modular vazhdon vaksinimi i të gjithë personave të interesuar. Në spital thonë se ka një numër të mjaftueshëm të vaksinave nga firmat AstraZeneca, Sinovac dhe Pfizer. Dërmarja komunale publike Standardi informoi se dje është paraqitur një problem në furnizimin me ujë në lagjet Venes 1, Venes 2, Taranik, Qernanice dhe rrugën kryesore 8 Shtatori. Banorët e lagjeve të lartë përmendura dhe rrugëve gjithë kishin ujë më shumë se 12 orë. E njëjta situatë është edhe sot. Drejtori i Standardit Burim Kaba sqaron se bëhet fjalë për një defekt të ujës sjellësit kryesor me të cilin ekipi i Standardit punon për tek kalimin e saj. Ai shton se edhe gjatë ditës së sotme ekipi i Standardit punon në tek kalimin e këtij defekti. Reagimet e qytetarëve janë të mëdha. Dhe ato, dje dhe sot që s'kan ujë për pije disa orë, kërkojnë nga kompetentët e Standardit që fatin e mungesës ujë të ndajnë gjithë qytetarët, e jo vetëm një pjesë e qytetit dhe disa lagje. Gjithashtu në reagimin e qytetarëve thonë se ujë kanë lagjet ku më së shumti të bëhet keq përdorimi ujë për pije për ujqen e sipërfaqeve të gjelbërta.
Në komunën rurale që ndërzhup gjithashtu ka munges të ujit për pije. Drejtori i ndërmarjes komunale Kale Temis Lamoski informoi se restriksioni është mbi 12 orë në ditë me ujë për pije. Gjithashtu ka edhe gjatë orëve të mbrëmjes. Si pas ti, edhe për kundri që ka një numër të madh të dasmave, sigurojmë atje ku ka nevoj. Nga uj silë si Rosok dhe Luqish ka përgjë më të ullë të ujt dhe me atë uj dhe furnizimi ujt që marin të fshatra ka mungese si që janë fshatra pa praniki vokër, pa praniki madhë, qëndër shub, balanca, gorenca dhe melniçani. Këto është doverë, problemet me furnizimin me uj janë aktuale edhe në këtë komunë rurale. Në komunën Mavrovë-Rostush, e cila karakterizohet si komune kurbeqarëve, pushteti vendor ka ndërtuar parkingje në disa fshatra. Një ndër parkingjet me standarde më të lartë është ndërtuar në fshatin Shirovnic. Kësaj vere, pasi që ka ardhur një numër i madh i kurbeqarëve me automjetet e tyre, e veçmas nga Italia, ndërtimi i parkingjeve u ndihmon për të parkuar automjetet e tyre. Në pushtetin vendor thonë se në parkingu në Zhirovnice ka si përfaqe të mjaftueshme dhe faktikisht mundëson parkimin e të gjitha automjeteve. Në komunë Mavrovë-Rostush i madh është numri kurbeqarëve, të cilët këtë verë kanë ardhur për pushime verore. Ardhja e kurbeqarëve faktikisht mundësoi dhe realizimin e shumë dasmave, të cilët në këtë komunë tradicionalisht organizohen në objektet e hapura. Në këto ditë verore, kur temperaturat arrinë edhe në 20 gradë Celsius, shumë bashkë qytetarët anë të cilët nuk mund të shfitozojnë pushimet jashtë vendit, freskinë e gjenë në bregun e liçenit të Dibrës, por edhe në pishinat e banjave të Dibrës Sapa në Kosovë Rast. Pishina e cila është në kuadër të Aquas Park në Kosovë Rast, ofron relaksim dhe këndshmëri, por edhe freski. Veçmas ky objekt turistik të është interesant për fëmijët, por e shfitozojnë edhe të rinjtë, por edhe më të moshuarit. Çdo ditë rritet interesi për të ardhur në këtë pishinë. Pos banorëve të komunës së Dibrës, këtu mund të gjenden edhe banorët nga komunat të tjera të vendit. Në kuadër të këtij projekti është edhe sistemi terapist të cilët i ofrojnë banjat e Dibrës Sapa. Pishina është interesante pasi që shfitëzojt ujë termominelar, kështu që gjatë këtyre ditëve verore, rekreimi në këto pishina është shumë e mirë se ardhur. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicioni informativ. Ju falemderoj për vëmendje, ju uroj shiqim të këndshëm, bashkë miru pafshim.